Dhe përshëndetje të gjithëve. Mire se erdhet ne këtë video të rekudo të ju prezantoj Chicken Road ti. Nëse luani pak në kazino online, parishim ke e ngjihni Chicken Road, gjashtë zakonisht popullor këto kohë, askush nuk ka mundur ta anashkallojë. E po, sigurisht i nëndut, krigjuesi i logjes ka krigjuar Chicken Road ti, që mi këtu per të ju bere një demonstrim të vogël. Le të fillojmë pra me mënyrën easy. Si në Chicken Road, mund të zgjidhni vështirësina midis easy, medium, hard dhe hardcore. Pastaj, thjesht kaloni rrugën hap pas hapi dhe mund të bëni cash out kur të doni. Për shembull, tani, siç mund të shihni, mora një shumëzues të vogël x1.0 ose x1.d jo kek fare. Këtu mund të zgjidhni bastintuaj midis minimumit dhe maksimumit. Shkruani për shembull dëgjete, ose zgjidhni një nga bastet e parakaktuara me poshtë. Vështirësia, si thame, easy, medium, hard dhe hardcore. Le të provojmë një rond në hardcore. Zbezoj se do zgjasë shumë. A prit, mund të bëjmë cash out me njëherë. Oh, duket se mund të kishim shkuar larg. Hop, raundi i dytë. Spovdesim. Oh, logje e bujshme sot e pabesueshme. A mene fund, nuk kaloj. Siç mund të shihni shumë fat. Kemi pasur disa shumëzues të mire, dhe këtë here duket se logja nuk tregon se ku ke vdekur herën e kaluar. Në versionin e pare, Chicken Cross, kur bëgje cash out para se të humbis gjë, logja tregonte se ku do të ishe vrare neses do kishe bere cash out. Këtu, siç duket, nuk e tregon. Pra ndoshta kjo informacion nuk gjepet më. Nëse humbet me njëherë, hop e provojmë sërish. Jo, nuk e tregon. Siç mund të shihni, mënyra hardcore është shumë e vështire. Edhe të kalosh një ose di hapa është shumë në këtë mënyrë. Le të provojmë me easy mode, ndoshta arrijmë në anën tjetër të rrugës. Të shohim, a per pak, përsëri, pothuajse, a do jetë kjo e duhur. Gishtat e krikezuar, jo, pothuajse. A zot në hapin e fundit, edhe një herë, këtë herë do të dale e ngjej. Ja ku është. Jo këtu, bam. Me një bast prej djetë, fituam dikind e 34, një shumëzues i bukur, x23 shumë mire. Siç e shihni, është plotësisht e mundur të përfundosh rrugën në Chicken Road. Logja është shumë e nëngjashme me versionin e pare. Grafika është përmirësuar, por ngjësia është e ngjeshme. Nëse jeni të interesuar për këtë logje, linku është në përshkrim. Mos hezitoni ta provoni. Është shumë adiktiv të shohësh deri ku mund të shkosh në këtë rrugë. A, përsëri vdika, nëse doni ta provoni, ju uroj fat të mirë dhe shihemi së shpejti në video të tjera.